Shi që thot Semi, Finemi thot ja run kohë. O Sem, rob të shtëpisë, unë e di që e ke shok Klevian, po për kokë familjes mi ro njerëz në qafë, o brother, nuk kam A do hapim mi për luj, o zotin. kar. Për zotin nuk është gjë e mirë, o Sem. Mo, se shështu ai granohet nga ti edhe i shoh pra, po Finemi nuk o djalë mu shojt, se Finemi e djalë i mirë. A kam kuptu, kur nuk e ka përmend Klevjen, kur nasi lloj. A kam kuptu. O rren thot më Është tani, mos i- nuk e thash, ju nuk e thash thot. Sami, nuk e thash atë sen thot, o rren. Po tash kështu thot Semi, se Semi s'do probleme me Finemin, o budallat. Semi që shtu ta karin, po fill po i ka shtu unë me ta. Sa merë me ju, unë të kanë t'i dhënë rëndësi që sajt, unë rri, unë futëm nga tresa me njerëz. Arrim prapa tu majtë thika me vete si rrëtkoj, më ba me fiksime, kush po bjen, kush po ban. Arri këtu me shpirtin tim unë. A lele me se Sami atë tall kaj me shqiptar dhe kaj, mos u merrni me Samin. Sami ka legu në burg. Tall kaj me gjithë shqiptar. Ai lum bashkar, bën mirë jo bën me nërë familje. Pret sa ka vjerë me marrë prap konvertencë shtypje, ka vjerë me tall karin prap. Bandit, Ah, Nigon tash një gja. po. Une, se sa i dalë thot Klevjo, se kum dëshmu në dy raste. Në çfarë raste që ke dëshmu? Edhe kur ka qenë në Dubai, edhe në Shqipëri. Okej? Për krajën teme e ka pas. S'ka pidh none që i afrohet Klevjos. Pidh none që e ka lind në Shqipëri, në Kosovë, në Maqedoni që i afrohet. As te makina. Sa i sigurt je për këtë fjalë se punë? Kur vdes unë po, A je i sigurt? vdes unë po. Kur vdes unë po, edhe na e kena dëshmu, na kena dalë, kena ecë Okej, ton ditën e për Tiranë. Sa Jo, lek fut dita, garanti kena për ecë që në gjon si thu? A? Sa lek fut garanti për që gjon si tu thonë që tash live? Sa të marr frymë unë, sa të dush. Kur vdes Po me unë, prek, kush po me prek para se me vdek ti, sa lek keme pru me i dhon live? Po le të provon Sa lek kush don, fut vëlla, le borxh? të provon. Ti? Le të provon kush don. Ai në qofë si bjen kuj. Por, te prek dikush, le të provon. Hapën i ka dyrt, Ose më gjitha thot Neve nuk më shefet, Gjitha thot shoku i që e ban, i dije. Gjitha thot shoku i gjon. Gjitha thot shoku i gjon. Ti njeh Klevjen e nder ndoshta Po duhet me Po, ngjuti po, që po, gjë. unë kur gjon Se kur thu s'ka pjedh, unë jam të fol për vete, kur thu s'ka pjedh motrë që e prek Klevjen, je kanë ofendo gjithëve. Shqipëria, Pse, do me Tirana, Klevjen, ka a? njerëz shumë më të fortë se pjesi Klevjo. Ka shumë më të fortë se ju. Po pse s'dulin Tirana? Pse s'dalin Tirana? Pse s'dalin Unë i Tirana? njo, unë i njo. Po Po pse s'dalin Klevjo, Tirana, Klevjo vlla? shon. Okej, po të shajnë Klevjo çunat në lagjet teme ose të shajnë çunat tjerë si një shumë mirë. Klevjo është Po s'ka nevojë, s'ka nevojë Klevjo mi shoh çunat. Okej, Klevjo pse do e shohin marrë- emrin e Nojzin? Kon? Pse e Kush e shoh shoh? Nojzin e edhe Tauran më për moshkull. Aty jo ka të hakari, jo. Del aty live plasja të vërtetën, thuj çështë çështë ta kena bën, thuj e po rreur, thuj edhe me na mundësia ta bëjmë prap. Pse si thua Finem? Pse si thua Finem çka i keni bën të studio, si e keni, pse si thua? Apo s'ke shef me koni demek në kamera, s'demek s'mera me TikTok. Po dile valla sa ka ju degjeneroj, ju degjeneroj kesh fare. Po dila plak, dila plak tregoj realitetin. Si për shembull e di realitetin. Qa i ke ba Finem? O vlla, tani nuk do bëj kush burg o vlla për ta. A kam se krejt dalim Tiranë, ke njerëz që janë me vrasje po edhe po sillen nëpër Tiranë. A kam kuptuar se shi vlerë. Pa dil ti çdo ditë një dil me lokacion çdo ditë hap në Tiranë edhe po i thon bravo. Dalim për ditë me lokacion hap. Si më thot s'ka pjell motër i ka shajt njerëz të marrë klevje ose më si të ti thu s'ka pjell motër me prek i ka shirë ka shajt miletin marrë me fisë me familje. Ka ba dam me gjithandej djalit.